Sa herë u bo kampion në Kosovë Trepça basketball? E shtata qetash. E shtata, okej, qi. Afro, afro. A lun basket? Prit. A lun basket? A don basketin? E due. E don, a? Hajt, provo, pra. S'po të marr pyetje, s'ka shta bo një quiz interesant. Dy gjujtje i ki? Dy. Një. Humbje një. Hajde dytën. Hajt, s'ka dert, aj. Kejt nuk, hajt edhe një, hajt. Edhe një pyetje ku më ta bo, prit aty atëherë. E ah, bravo, e mirë ke kjo. Qa, e kemi pyetje. Vis. Ta largojmë. Sa herë u bo kampion në Kosovë, Trepça, basketball? E shtata qetash. E shtata, okej, që i kom do pyetje të shkrume, e s'mi mojnë mend unë. Shumë, bu mos mi kështu përgjigjet. Ja, ja. Kur u formu tifo grupi Torcida? 1984. Bravo. Ma herët për që atëherë. Okej, 1984. Prit i bëj edhe do interesante. Prit, prit. Sa vjet i ka Drilon Hajrizi? 57. Halloween 30 diçka i ka. 30, 30 diçka, po, pe dim, po, sa? Fiks. Konja 33 pa. Sa? 33 duhet me pas. Jo. Ma shumë ma pak. 35. Qa e bo, për dy vjet, hajde se kena kësi. E hajde edhe një, prej cilit shtet është trajneri i Trepçës? Beqiragiqi. Pe di ti, goxha. Po i di, i di pak a shumë. Hajde, a pe din? Boshnjak. Boshnjak, bravo. Edhe një. Na ka shku në Ku u formu basketbolli si sport? Ah, ku u formu në cilin vend? A, ku u formu? Sa, e di? E din, po s'ka të kujtohet. Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ata ma, ma përpara neve, ata. Po.